Ndërkohë mandej kom ndru vende të punës, po gjatë gjithë kohës e kom pas edhe këtë paralelen me pjesën kreative temën, gjithmonë një kohë kom, kom menaxhu studion, nëse e mbani mend një cocktail bar te, te rruga B, Rruga B. gjatë pandemisë, Crazy Times, po ka qenë një pjesë shumë, uh, një kohë shumë e veçantë për mu, se shumë shpesh ju tregoj njerëzve që shumë ma shumë krijon kontakte në punë të tilla që njofton shumë njerëz edhe krijon krijon rrjetëzim me, me njerëz Njerëz. të rëndësishëm, kisha me thonë, se në takime të punës zyrtare i takon në një verzion tjetër të tyne. E kur i takon natën janë pak ma janë pak ma të relaksume, kanë e kanë një mendësi pak ma ndryshe, kështu që gjithmonë e kom pas atë atë pjesën e zyrës para dite, po një person tjetër mas dite, nuk e di a person tjetër, po është thjesht një një, një kombo, kombo interesante.